Ka të vdekur, shpërthen boti me benzinë në autostradë. Një shpërthim i fuqishëm i shoqëruar dhe me disa të tjerë ka ndodhur në Bologna. Ngjarën ka ndodhur pak pas orës 15:00. Ka qenë një cisternë që ka shpërthyer duke shkaktuar të paktën 20 persona të plagosur, disa prej të cilëve shumë rënd. Dyshimet janë që ka dhe viktima si pasojë shpërthimit të fuqishëm. Flakët kanë përfshirë edhe disa koncesionare makinash. Mësohet se rruga ku ka ndodhur shpërthimi është mbyllur.